kur kryej marrëdhënie me studentin tim, harroj që jam e martuar. Përshëndetje. Unë jam një grua e martuar dhe me profesion jam profesoresh e gjuhës angleze. Por jam e zhgënjur nga burri im, sepse para një jave me ka tradhtuar. Prandaj edhe vendosa që t'ja ktheja në të njëjtën mënyrë. Ta tradhtoja edhe unë me studentin tim, i cili banon afër shtëpisë time dhe e kam kojshi. Gjithë ditën po endesha në përdhom duke menduar nëse duhet apo jo ta bëja këtë gjë. Por inati për tradhtinë e tij nga njëra anë dhe nga ana tjetër dëshira ime për ta provuar shkopin e uritur të studentit me bën që të vendos me lehtë, sepse ndërroja që me atë djalin, i cili ishte studenti im, të kryeja të paktën një herë marrëdhënie me te, sepse shpesh herë kur ka qenë i ulur në bankat e shkollës, e vereja shkopin e ti kur i ngrihej nën shorsat e shkurtëra. Kur u bë ora 5:20 të mbasdites, po veshtroja nga dritarja të shihja se kur studenti im po vinte nga shkolla, që të dilja në korridor dhe taftoja që në mbrëmje të vinte të konë në banes, dhe kështu ndodhi. Doja që taftoja në banes, sepse burri ishte jashtë shtetit dhe nuk ishte në shtëpi. Unë kisha dalë në korridor, po bëja kinë se po pastroja deri në hymjes dhe po veshtroja se mos të më shihte ndokush tjetër, por doja që të qelloja aty kur studenti im të ngjitej tek shkallët. Kur ajo ngjet afër derës sime, unë ja kisha kthyer të pasmet dhe po bëja sikur po pastroja pragun. Ai u çment nga ajo pamje dhe me një herë filloi që të lepi buzët. Kur u ofrua afër, unë u qova në këmbë dhe përshëndeta. Përshëndetje Andi. A i lodh hiç? A i sikur nuk e priti këtë nga unë dhe një kohë mbeti i shtangur dhe menzima kthej. Jo profesoresh, te a i lodh. Atëherë pa ja kthyer fare përgjigjen, me një herë i thash. Andi, nëse donë sonte, bas orës 11, mundesh më artë unë në banes. Ta qetë mësuesja një kafe, sepse jam vetëm. Kur ai i ndëgjoj këto fjalë, vetëm sa nuk i ra të fiket. Kuptohet që nga gëzimi, sepse edhe ai donte që ta fuste kokën aty mes këmbëve të mia, sepse shpesh herë, kur ishim në klasë, e vereja se si mi shihte bythet nga mbrapa. Ai nuk po e besonte se po i ndëgjonte këto fjalë nga goja ime, që eftova në shtëpi kur isha vetëm. Ai duke bëlbezuar nga emocionet me tha. Po, profesoresh, me zi po pres me ardh e me e pi një kafe të këti. Okej, thash, ik tani dhe të lutem, mos i trego askujt, ama askujt. Jo, mos të ndin heq, profesoresh, sepse nuk do i tregoj askujt, me tha ai. Nga gëzimi, ai vetëm sa fluturoj shkallëve pasi që e kuptoj fare mirë, se për shfarë në të vërtet unë po thërrisja, sepse gjatë kohës që i flisja, ja shkelja edhe syrin nga një herë. Në orën 10 të mbrëmjes, fillova që të përgades vendin për të pritur studentin tim në shtëpi. Bërë një dush, e rruva zogun tim poshtë këmbëve dhe i vesha të brëndshmet e mia, të cilet janë shumë provokuese, dhe që mi theksonin shumë mirë format e gjoksit dhe të bydhve. Ndërsa si përvesha një fustan të shtëpis, i cili është pak sa i hapur tek pjesa e gjoksit. Në orën 11 fix Razilia, dhe kur e hapa derën, studenti me një herë u fut brenda, pa pritur që ta ftoj unë, duke u ndrojtur se mos po e dëgjonte apo e shihte dikush para derës sime. Edhe ai ishte pastruar dhe ishte rruar dhe parfumosur jashtë mase. Unë pasi e mbylla derën mirë me çeles, e drejtova studentin për në dhomën e ndenjes duke i thënë, ulu që të shikojmë televizor, dërsa unë po shkoj e ta qes një kafe ty. Ajo u ol, mirë po nuk e kishte mendjen, tek filmat dhe në çdo sekond po shikonte nga unë, sepse i dukej akoma nuk po besonte se kjo gjë po ndodhte vërtet, por gjithashtu donte edhe të shihte të pasmet e mia tek sa lëviznin kur unë po i beja kafen në kuzhinë. Unë shkova në kuzhinë
që ishte e hapur dhe shihin nga vendi ku ishte ullur studenti, dhe po bëja gati që të qisja kafen. Kur e ktheva kokën, studenti tani haptas po lepinte buzët duke veshtruar bythet e mia, e në atë moment duke bosjeshur i thash, "Çka ke o Andi, pse po më kqyr ashto?" Dhe në atë moment ula për të marrë diçka që më ra në tokë, duke ja kthyer edhe më mirë të pasmet atij. Dhe për një moment, studenti më kapi prej të pasmësh, si ku një dem i tërbuar, sa që me trembi shumë. Abre profesoresh, me thaj, me kallen të pasmet e tua, çdo net në ender i kam pa, dhe po lagëm kur i paraftyroj. Në atë moment, gjithçka u bë e hapur, dhe unë si me gjysëm zeri i thash, ja ku i ke Andi, son të janë të tuat. Këto fjalë e ndezën atë, dhe kur u ktheva përpara, e pash në sy dhe më duk se edhe syt filluan që t'i rridhnin lot nga gëzimi. Në atë moment më shtrëngoi edhe më shumë përbythesh, sa që me dukej se donte t'i shkulte nga vendi. Me një herë me puthi dhe me shtiri edhe gjuhen deri në fyt, sa që desh mandali dhe frymën. I nxehur me kapi dhe me çoj lart me të dyja duart e tij të fuqishme dhe me tha, lere kafen, për hajde të kënaqemi një herë. Në atë moment unë u shlirova totalisht duke u bindur urdhrave të studentit tim. Me një herë me vendosi në divan dhe u gjojt mbi mua duke me përgëdhelur dhe lepir në çdo pjesë të trupit tim. Dërsa unë fillova që t'ja fërkoja shkopin e tij, i cili ishte fryr aq shumë. Pas 10 minuta shputhjesh e përgëdheljesh, me qoj në këmbë dhe ma hoqi fustanin nga poshtë e lartë, dhe kur i pa të brendshmet e mia, vetëm sa nuk u derdh nga nxemja. U zhvesh edhe ai vet, dhe mu gjuajt edhe një herë duke me kafshuar në çdo pjesë të trupit tim. Kjo gjë me nxehu aq shumë, sa që me as nuk me shkon të mendja, të gburri e as të tradhtia që ai me kishte bërë. Nga knejsia e madhe që po me jepte studenti im, i cili ende nuk ishte filluar që të kryej marrëdhënie me mua, por vetëm nga ato përkëdhelje unë u kënaqa aq shumë sa që harroja edhe që jam e martuar. Nuk e kisha mendjen fare edhe nëse studenti im mund të me linte ndonjë shenjë me dhëmb në trup, sepse siç jo thash që burri nuk e kisha këto, sepse ishte jashtetit, dhe prandaj u lirova me te, dhe i thash që me bëj çfarë të duash. U bëra edhe unë si e shmendur, dhe u mendosa si për ti, duke e kafshuar në përgjaks, duke e kafshuar pak në përbark, deri sa arrita tek shkopi i ti, i cili tani kishte filluar që ti lagej aty në maje. Ashtu si që ishte me një herë e futa në goj, dhe fillova që t'ja merja si e shmendur. Studenti i shkret, por e në konte, nga knajsia që po i dhuroja, pasi që në këtë pun, pra në kohën që isha duke ja marë, unë kisha përvojtë e madhe edhe me burin tim. Në shumë mënyra po ja mirja, dërsa ai vetëm shtrëngon të divanin me duar dhe donë të dilte nga divani nga knajsia, por unë nuk e lejoja, e mbaja me duar dhe vazhdimisht po ja merja deri në fund. Pasta i thash, a do ma bësh edhe ti mua këtë gjë? Po, profesoresh, me tha, ullo ti, sepse ta marrë edhe unë ty, sepse edhe këtë gjë kam dëshirë që të ta bëj. U shtriva unë, hapa këmbet dhe ai po qëndronde para këmbeve të mia. Dhe sa po e futi kokën në mes të këmbeve të mia, fillova që të ndjej një knajsi si as njëherë me parë, nëse të doni të ndëgjoni deri në fund, se si kam kryer marrëdhënie me studentin, bëj një video në like. Nëse doni që të ndaloj me kaq, atëherë komentoni. Por të gjithë ata që duan të vazhdojnë të ndëgjojnë historinë deri në fund, le ta bëjnë like videon ose subscribe. Faleminderit.